Rrugët në brendit të qytetit vazhdojnë të jenë arena aksidenteve falë pa kujdesi së vozitësve të pandërgjeqëm, edhe pse nga na e policisë është bërë ditur se do të meren masa për të parandaluar këtu aksidente, me gjitha të të njetit ndodhin po thua e dit. Kështu aksidenti i radhës ka ndodhur të gjelen rethorës 17.20 minuta në kryzimin e rrugëve të lindenit dhe 29 të nëntorit. Në këta aksident jenë përfshirë një veture tipit BMW e dretuar nga 60 vjeqari Z Onga Detova dhe motocikletes Agusto targa që i ka drejtuar 24 vjeqari gëgjë nga reqica e vogël. Nga kjo aksident, motoristi ka marrë lëndime të rënda, është dërguar në spitalin klinik të detovës, ku edhe është mbajtur për kurim. është kryer jetim në vendin e njarjes dhe punohet në zbardjen e detajeve të këti aksidenti, ku dëmi i përgjithë shumë është logaritur e 50.000 denar, nërse kras dëmi të automjeteve, po ashtu është dëmtuar dritarje një lokali në detov. Policia nuk ka dhën detaje se si është e mundur që në pjesën më të madhe të aksidenteve, ku janë pjesmarës motocikletat, të njëta të jemë pa targa dhe të paregistruara, Me gjithë se që herë ka apele për masa të shtuara në ndërko ka rriti të aksidenteve të këtila, ku të përfshirë janë motoristët, me qka rrugët e detovës janë shëndruar në arenë të aksidenteve dhe pëthua e sa aspektës sigurta për pjesë marësit në komunikacion.